Nuk kemi të vujt ajo, po ne jemi kundër kontrollit totalitar sistemi demokratik në Kosovë, edhe keme botë të pa mundshmen, edhe nëse shkohet në zgjedhje, edhe me këtë fuqi politike, edhe me 6 deputet po të ishim, njëjtën qasje do ta kishim. Veç këto kuptoni, jo me bloku, po me ndalu komunizmin, s'po di ç'më ta përkthyje. Me ta ndalu një person i cili në mendsinë e tinaj e don vetëm një individ. Nuk ka shumë, nuk ka bashkëpunim, cilën hajnë. Parti tjera e ka posi hojna. Jo, ajo është krye hajni. Aty po folë krye hajni. Ajo është krye hajni. Ajo është krye hajni. Nëse nxjerr që tash vetë. Ajo është krye hajni i cili i ka shpenzuar 3.5 miliard euro për 5 vite nuk e ka një projekt kapital. 28 dhjetori që 3 muaj po. Po në rregull. Në rregull ai mund edhe 80% më jap 28 dhjetori. Nuk ka vendi i parë ku ti hek hajnë aty. Ku ta hek Martin Berisha, ku ta hek Nagib Krasniqin, ku ta hek Dejona Mihalin, që atë keme me bashkëpununa për qeverisje. E me ta tjertë? Edhe këta ku ti ke hekin hajna, kemi thonë... Po suni hekin ta, lë kërja sun për fiton me zgjedhjet 50%. Kemi mi fitu zgjedhjet, po, nëse po flasim për hajni klasike, këta e në krye hajnat. Ja, këta se zema e drenore, unë mendoj që duhet jemi pak të kujdesshëm në përdorim të fjalës hajni, se kjo vetëm pak, duhet ketë dakordim. Nuk e quj kryeministrin e vendit, parti tjera i qujtë e hajna. I qujta me nëcit hajnije. I qujtë e hajna. Me nëcit, nuk është mirë sepse ti e vetë jurist edhe Drenori është politolog. Po mirë pra me kompetencë nuk mund t'i thuash hajnë njërë kur s'ka, po s'ka vendim. Po ma këtë akuzë, anë Ti si jurist që je, zotë Zema, prezumimi pafajësisë vjen edhe për ata. Po aso mirë, a qenë për këta prezumimi pafajësisë? A është për këta? Për qëta të natë që